qeveri, nëpërmjet krijimit të disa mekanizmave financiar, po mundohemi që ta lehtësojmë aksesin në financa. Nga fondet publike, të cilat do të bëheshin bashkë me fonde të ndryshme të donatorëve dhe institucioneve ndërkombëtare financiare, po edhe fonde garantuese ku bizneset e reja do të mund të kishin akses në financa nëpërmjet sistemit bankar, në këtë rast bankave komerciale, me kushte më të volishme se sa ato që janë tani. Sidomos për sa i takon normave të interesit dhe kolateralit. Ne si Ministri jemi përkujdesur që në kuadër të fushës së teknologjisë së informacionit dhe komunikimit elektronik ta bëjmë një koncept inovativ të një fondi për teknologjinë e informacionit, i cili do të ketë për qëllim përkrahjen e 3 lloj themi të sipërmarrjeve, të atyre ekzistuese, të startupëve dhe të ndërmarrjeve të cilat janë të orientuara në eksportimin e shërbimeve të tyre. Do të jetë një model i një fondi pra i bazuar në partneritetin publiko-privat, do të ketë një menaxher të këtij fondi dhe e mira kësaj është që nga bisedat e shumta që bëjmë me partnerë të ndryshëm, sidomos me institucione ndërkombëtare financiare dhe institucione të tjera që janë të interesuar për të përkrahur sidomos projektet inovative, t'i bëjmë bashkë këto fonde dhe t'jem pra në shërbim të këtyre sipërmarrjeve. Thash me theks të veçantë të atyre të startupëve dhe të atyre që janë të orientuara në shërbimet e eksportit, sepse ne po e shohim që dita ditës ato po rritën dhe një pjesë e madhe e tyre po bëjnë mrekulli. Pra kemi startupe në të cilat kemi 3-4 individ të moshës 18 deri në 22 vjeçare, që pothuajse me zero investim apo me një grant të vogël prej disa mijëra dollarësh kanë arritur që ta eksportojnë një platformë softverike me vlerë prej $500,000 dhe mendoj që ky është treguesi më i mirë se sa potencial ka kjo fushë dhe çfarë çuditëra do të thosha do të mund të bëheshin edhe në kuptimin e ndryshimit të ritmit të zhvillimit ekonomik, po edhe të punësimit. Agjencia KIESA ose Agjencia për Investime dhe Përkrahjen e Ndërmarrjeve në Kosovë ka 5 detyra ose 5 objektiva thelbësore në mandatin e saj, që janë promovimi dhe mbështetja e investimeve, qofshin ato vendore apo të huaja, promovimi dhe mbështetja e eksporteve, turizmit, ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, si dhe zonave të veçanta ekonomike. Për të arritur këto 5 objektiva që vetëm i ceka, KIESA ndërmerr disa aktivitete, siç janë konferencat ndërkombëtare dhe rajonale për investime dhe tregti, pjesëmarrja ose subvencionimi i kompanive kosovare për të marrë pjesë në panajire ndërkombëtare ku promovohen produktet dhe shërbimet kosovare, po edhe gjithashtu edhe brendi i Kosovës ose Kosovas së një destinacion për të investuar, por kryesisht dhe që është më e rëndësishme është Kosova si një destinacion për të bërë biznes në Kosovë dhe me Kosovën. Dhe pastaj kemi edhe aktivitete tjera, siç thash për zonat ekonomike dhe ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, ku doja të veçoja dhe aktin evropian për bizneset e vogla, i cili është një akt mjaft i rëndësishëm, për të cilin po marrim edhe asistencë teknike nga OECD-ja për të ngritur politikbërjen në një nivel më të mirë, për të përmirësuar ambientin e të bërët biznes, po veçanërisht për ndihmuar zhvillimin e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, ndoshta edhe atyre mikro që në Kosovë janë pjesa dërmuese. Kompanitë tona çdo ditë ballafaqohen me shumë barriera burokratike, ligjore, procedurale, cilat ua pamundsojnë zhvillimin e më të tjeshëm ose të mirë fill të biznesit të tyre dhe këtu vjen në shprehje roli i shoqatës. Gjatë punës sonë, prej 2008-ës deri më sot, ne kemi mbri ndru 2 ligje shumë të rëndësishme, ligjin mbi doganet dhe ligjin mbi TVSH në favor të kompanive anëtare tona dhe gjitha kompanive që merren me sektorin e teknologjisë, informacionit dhe të komunikimit. Dhe kjo ka qenë një arritur e madhe. Për më tepër, shoqata jonë ka mbri një bashkëpunim shumë të madh, shumë të mirë me organe qeveritare, më saktësisht me Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, me të cilën së bashku e kemi draftu dhe kemi punu së bashku gjatë një viti për me përpilu strategjinë kombëtare, strategjinë nacionale të zhvillimit të TIC-ut në Kosovë, teknologjisë, informacionit dhe komunikimit, e cila strategji edhe është aprovuar nga qeveria e Kosovës. Dhe kjo ka qenë rasti i parë që draftimi një strategjie po shkon prej bazës e deri te kreu, deri te miratimi nga qeveria. Në vitin 2016 presim edhe iniciativat e para apo aktivitetet e para të cilat kanë me anis implementimit të suksesshëm të kësaj strategjie. Kosova si vend mund të zhvillohet vetëm me nxitjen e ndërmarrësisë,
që bara e zhvillimit ekonomik në Kosovë duhet të jetë në sektorin privat, natyrisht edhe e bën sektori privat dhe është vetëm një mënyrë sikur vendi mund të shkojë përpara në rrugën e zhvillimit ekonomik dhe nxitjes punësimit natyrisht. Ne prej ditëve të para, domethënë qeverisjes, kemi shqyrtuar se cilat janë mënyrat më të mira të organizimit apo të politikave që mund t'i marrim në nivelin lokal për të ndihmuar bizneset. Kështu kemi heq taksën në firmë, domethënë 6 mujorin e parë qeverisjes është marrë vendimi për heqjen e taksës në firmë. Pastaj është punu në krijimin e skemës së granteve dhe prej vitit 2015 komuna Gjakovës është komuna e parë që ka filluar skemën e granteve për mikrobizneset dhe bizneset e vogla. Njëjtën kohë kemi edhe këshillin konsultativ bizneseve në komunën e Gjakovës. Mundohem që bizneset jenë sa më afër qeverisjes lokale, i vizitoj bizneset dhe gjithashtu të shkëmbejmë informata mbi atë se çka ne mund të bëjmë që ta bëjmë më të lehtë dhe më të mirë ambientin e biznesit në Gjakovë. Institucionet e shtetit janë faktor shumë i rëndësishëm për zhvillimin e një ekonomie. Në institucionet e mirëfillta ekonomike, por edhe ato politike, janë ata që i japin drejtimin edhe që i krijojnë parakushtet për zhvillimin ose mos zhvillimin e ekonomisë. Dhe ne e dim se faktori kryesor që mundson zhvillimin e ekonomisë është mundësimi i konkurrencës lirë. Dhe pa konkurrencë lirë nuk mund të kemi ekonomi. Zhvillimit ekonomik të Kosovës i është kushtuar pak vëmendje institucionale në këto vitet pas luftës së veçanti kur kemi pritur më shumë në periudhën e pas shpalljes pavarësisë. Do thotë ekziston percepcioni i cili është në fakt percepcioni drejt se institucionet e Republikës Kosovës, po dhe institucionet e mahershme nuk kanë bërë sa duhet për ta mbështetur zhvillimin e sektorit privat. Ekonomia nuk ka qenë prioritet, nuk ka qenë temë. Gradualisht e kemi përshtypjen se ajo po bëhet prioritet ose se të paktën deklarativisht disa çështje që e preokupojnë zhvillimin ekonomik, veçanërisht zhvillimin e sektorit privat, po trajtohen me një seriozitet më të madh, por megjithatë kjo është e pamjaftueshme. Dhe këtu ndihma e shteteve mike, shteteve të cilat kanë përvoja në zhvillimin e sektorit privat dhe kanë përvoja me reformat ekonomike, është e mirëseardhur. Në këtë frymë ne kemi vazhdu bashkëpunimin edhe me qeverinë e Austrisë, po kemi rritur edhe kemi zhvilluar edhe me qeverinë e Zvicrës dhe para gati 4 viteve kemi filluar si implementuar projektin COSME, i cili ka qenë i dizajnuar ashtu që të ndihmojnë ndërmarrjet e vogla të mesme. Shteti është pëndonësi më i madh, edhe kjo ndoshta është njëra prej disincentivave të zhvillimit ndërmarrësisë në Kosovë, për faktin që shumë njerëz në vend se të fillojnë një iniciativë të veten, tentojnë që të punësohen ose që të gjejnë një vend punës në sektorin publik. Në viteve kemi pas edhe fonde të ndryshme për grante, të cilat kanë pas ose spaku një pjesë e tyre ka qenë dedikuar për bizneset e reja. Si Ministri i Tregtisë dhe Industrisë prej vitit 2011 deri në fund të vitit 2013 apo deri në tetor të vitit 2013 kemi ndërmarrë 20 reformash, të cilat kanë të bëjnë kryesisht në nxitjen e ndërmarrësisë, përmirësimin e ambientit biznesit dhe promovimit të mundësive të investimit në Kosovë. Si rrjedhore e kësaj është themeluar dhe Jakova Innovation Center apo qendra inovative në Gjakovë. Gjithashtu në kuadër të kësaj ka pas programe për të rinj, të cilat kanë shkuar në program të ndërmarrësisë për krijimin dhe rritjen e bizneseve të reja. Në kuadër të fondeve të investime, ne kemi lobu shumë dhe kemi avoku në Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik për një fond të tillë, gjatë cilën edhe qeveria, do të thotë Ministria e Zhvillimit Ekonomik, edhe e ka mundsu aprovimin e saj, e ka shtyr këtë ide dhe kjo ide është aprovuar nga ana e qeverisë. Sa janë mbledh fondet është një pikpyetje e madhe. Do të thotë fatkeqësisht qeveria jonë nuk ka ndonjë strategji të mirëfillt zhvillimore të tërë Kosovës për me i përcaktu pastaj prioritetet apo sektorët prioritar cilve do t'ju qasej pak ma thellë. Është kriju fondi investiv, për fondi inovacionit, por më tutje hapat e ashëm nuk janë bërë. Ende jemi në pritje e sipër, shpresoj që diçka do të bëhet.